duke ruajtur pak a shumë sistemin aktual, të shohim mundësinë e listave të hapura të partive. Por ministri i shtetit për çështjet vendore dhe një nga njohësit më të mirë të çështjeve zgjedhore, Bledi Çuçi, nuk e sheh të përshtatshëm rikthimin e listave të hapura për zgjedhjet në Shqipëri. Sipas zotit Çuçi, lista do të rrisnin konfliktualitetin politik dhe do të vononin daljen e rezultatit final të procesit elektoral. Është rësisht e papërshtatshme për Shqipërinë në këto momente që flasim, në fazën e kapaciteteve administrative që ne kemi, mendoj që nuk do ishte një zgjidhje e mençur për Shqipërinë fakti i votimit në listat të hapura, sepse jo vetëm që komplikon nga pikpamja administrative nxjerrjen e rezultatit, por krijon një premisë për të rritur konfliktualitetin. I pyetur mbi debatin e hapur brenda Partisë Socialiste për zgjedhjen e kreut të kësaj force politike, ministri Çuçi thosë se zgjidhja është respektimi i statutit. Kongresi pasaj do vendosi, sepse Kongresi është organi më i lartë ligjvënës i Partisë Socialiste, do vendosi dhe për përshtatjen e statutit me realitetin e ri të Partisë Socialiste dhe mbi gjitha në realitete kur Partisë Socialiste është në qeverisje dhe në qeverisje të sukseshme si që jemi deri tashi. Ndërkohë edhe Partia Demokratike e ka bërë të qartë qëndrimin e saj për të mos ndryshuar sistemin zgjedhor dhe për të ruajtur sistemin e listave të mbyllura. Demokratët në propozimet e tyre për reformën zgjedhore gjithashtu do të kërkojnë që fushata zgjedhore të financohen nga buxheti i shtetit, si dhe do të mbështetet mundësia e heqjes së reklamave politike. Gjithashtu do të kërkohet që zgjedhjet të administrohen nga komisioner politik.